komunikim, se faktit si shumit se familjeve tek ne jem familje jo funksionale. Nuk do me thonë, do mos dëshmërisht të kryosh familje në qovë se nuk je jaf të ambasha dhe atë familje. Se ne shohin që personat e cilet paragjykohen, persona dalin edhe theksojnë, se ne nuk dëshirojmë të martohemi, nuk dëshirojmë të kemë fëmi, dhe ne i paragjykojmë dhe i shojmë me komentet, dhe kemi pasë edhe rastin e fundit, pra të këngëtari ton të mirë njohur Arment Recepagici, i cili është bombarduar me komente negative për shkak se njeriu ka theksuar se nuk dëshiron të ketë fëmi. Dhe aje ka të drejtën e gjithë botës, se unë jam për kras dhe adhuru si vullnetit lirë gjithë së cilit, se së cilit duhet ka të drejtën të vendosë çfarë të bëjë me jetën e tij dhe me trupin e vet. Dhe nuk është e drejtë pra që të akuzojmë një person i cili mund të shprehë lirshëm mendimet e tij. Personi ka vol vetëm për veten e tij dhe nuk i ka thonë as kujt tjetër as mos u martoni as mos keni fëmijë. Dhe kemi pa të gjithë se sa e madhe është bërë kjo punë. Zoti Preshori. Po normalisht. Zoti Preshori. Tek fëmijët, po t'lutem. Ndjes për ndërprerjen. Juve sapo thatë që vullneti i lirë i ndihmon mishenjës tonë mendore apo jo? Nëse keni fjalën jo, për krahas i vullnetit. Po, jeni për krahas, po, jeni për krahas, po patjetër. Por ky vullnet kur deformohet, atëherë mund ta devijojë edhe fëmijën, edhe të rinjët në shumë forma tjera deviante, të cilat mund ta çrregullojnë shoqërinë. Po gjithsesi unë besoj që ju e keni fjalën për një ekuilibër në këtë Absolut. Relacion. Po nantje duhet thotë që më mirë të divorcohen. Po mirë, a është e rruga e dur që ne çiftet ti pyesim paraprakisht, cila është arsyeja divorcimit, motive, sepse ka çiftet e atilla që thonë, "So kam shkon o vlla, po du mund nda." Ka, po, ka përfundu. Kjo quhet irracionalitet. Pse nuk ka një arsye. Po, shiko. Pse, shiko, një çift, një partner, zoti Breshori, e meriton një arsye, një motiv të qartë për ndarje. Jo vetëm se mu kanë tek, po du mund nda, thjesht sa kam shkon. Aty mund të jetë mungesa intimiteti, mund të jetë papajtueshmëria, mungesa e empatisë, mund të jenë shumë faktorë. Roni, kur thot thjesht po du mund nda, nuk e kam shkon. A kimë tentuar me i bobat? E çdo futet çena për punë sociale, ekzaminon rastin, krijon një anamnezë. Të thellësisht me të rastit dhe procedon në instanca tjera, sepse jo sa hapen mbyll syt dua të ndau. Unë kuptoj që është e drejta secilit të krijosh fundin. Ne kemi ana mungesë të psikologut të çifteve. E po, lutem, po aty dua të dal, sepse terapitë psikologjike i kanë shpëtuar shumë çifte në proces divorcimi dhe kanë rezultuar pastaj në një lidhje të shëndosh. Është freskuar lidhja, është ripërditur çdo gjë. Martesa në moshën e hershme. Kur ka martesa në moshën e hershme. Ajo sipas studimeve rezulton me ndarje. Po, ndar rezulton me ndarje. Mirë, po fatkeqësisht ka edhe martesat e interesit, pra. Normal. Okej. Okay. Të cilat normalisht janë të destinume që të dështojnë pra qysh në start. Mirë, po normalisht që kjo do të ndikoj tek fëmijët, këta fëmijë do të shëndrohen në tipa introvert, do të jenë ndoshta të bullizuar në shkollë për arsye se prindet janë divorcuar, secili prej neve ka pas dikun në shkollë që ka pas raste të tilla dhe kemi pa se si janë sillë të tjerë dhe si janë ndier ata. Mirë, po prapë se prapë fëmijët me kalimin e kohës do ta kuptonin që më mirë është një divorc se sa dhuna e përditshme. Edhe lufta shekullore vjernuse është një prej faktorëve kryesorë që themi real, që shkakton probleme të ndryshme. Gjithmonë shikoni, unë gjithmonë tham edhe në komunikim me studentat, domethënë gjithmonë ju tham që në momentin që i keni kushtet me dalë dhe me jetu vetë, mos pritni ditën e jetën e vetë. Se nuk do me thonë që i hub dashnia për antarët e familjes. Vetëm një gjë, unë mendoj që për këtu e kom të drejtën, në 100% se jam 26 vjetë e martume, kom 26 vjetë martes. Dhe saj përket, kur nuk mund, ashtë vjehria, mund me ndihmu pak, po kur nuk duhen, burri dhe gruja, ata në qëfëse vjehra ankohet diçka nusën, dhe më thonë ajo veç mushët një plus të këburri apo të qifti tjetër, po të pjesa tjetër. Po, kur të donë burri, grun, edhe gruja burri, kur e ka një gjutë përbashkët të dy, nuk mundet me qenë as kush kaktari për ndarjen e atyne. Dashurin e konsumon edhe papajtueshmëria, edhe rrethanat e jashtme, edhe problemet sociokulturore. Nuk është kjo dashuri si në prallë, nëse imagjinoni dashuria i përballon të gjitha. Ka çifte të tilla që konsumon nga përpjekjet e shumë fishta për të rezistuar problemeve intrafamiliare. Këtë ta siguroj. Mirë, po në mentalitetin ton normalisht që të ka ndikim kjo. Po pikërisht pra. Po, kur thoni probleme intrafamiliare, pra po thoni që përfshihen edhe vjera dhe vjerri,
Po pra, kunatat, këto fryma tradicionale që do duhej nusja të ngrihet herët në mëngjes, ti krye punët e shtëpisë, ta ketë një rol, si të themi, robreshe, që tjetë e slavruar në thembrën e një shtëpije ku vetëm vjeri dhe vjera du ta udheq atë, ta përsekutoj atë, kur them ta përsekutoj, ti ofroj mundësi që ti kryej detyrat e saj, në anën tjetër kjo eskalon pastaj edhe në probleme sociofamiliare. Kur them. Okay. Po normal, se vetë edhe familja, kur martohet dhe me thonë një vajzë, vetë familjarët kur e bëjmë përhaja ceremoninë, i bjen me thonë që gjaku jam e robi jo, do me thonë automatikisht edhe vet familja i tregon që na po ta dojmë një rob, bro, një robresh. Po, mere robresh. Që është shumë gabim dhe është, e që se e luftojmë këtë në Bërtham, në Kosovë, në që se këtë e luftojmë në Bërtham, se tani pak po tregojmë pak pompos, në që se e luftojmë në Bërtham, do të shikoni rezultatet që të nga shpjerën, në zote Bërshovi. Edhe jam i binur si sociolog se këtë e dhe dini. Ka levizje pozitive kove të fundet. Shpresoj, po, po, është, mos të kufizohemi, adin se ka dhe faktore.